Me kanë i bindun në caktim të Zotit. Me kanë i bindun në caktim të Zotit. Kërkush s'un lëviz në këtë botë pa caktue Allahu Xhelle Xhelaluhu. Ishim para luftës Kosovës, qatëherë në kohë të luftës, na jemi mundua me i çue gjithkund ushtarëve, vëllezërive në vija të frontit, çka kemi mundësi me mledh pi popullit e me i pas kushtet ata. Edhe më ndali me një vend këtu Ai ushtari që ishte para se me hi në kazerme, i jani i UÇK-së, më ndali dhe tha, ku je tu shku? Thash te filani, te filan komandanti. E thash, e kish me rregull ai me të nalë, normal, janë rregullat ushtarake. Thash, ti a s'po tutesh si je që dua? E me një kallash, ku me dita e pat, trija të vjetër. Thash, ti a s'po tutesh që tu që je? Kurrë s'e harroj këta ju kom tregue dikuj dikuj kurrë s'e harroj tha ja valla hoxhë tha pa bo zoti emër tha s'un ma merr kush mu shpirtin mu bo zemra që kaq Alhamdulillah bindje të Allahut plot tha ja valla hoxhë pa bo zoti emër askush s'un ma merr shpirtin kjo caktim kështu duhet me kenë të bindun.